Mail, më the që për pak orë që ndodhesh në Kiev, si po të duket qyteti? Si çfarë ndodh? Vazhdon jeta normalisht? Ma përshkruaj pak aq sa ke mundur të shohësh. Po, Bruna, jeta është normale dhe kjo ndodhë dhe në orën 22. Në orën 22 nuk mund të shihen njerëz në rrugë, më kanë thënë pra. Ora policore është në fuqi, askush nuk mund të lëviz pas orës 22 në rast se ndodhë që njerëz të lëvizin për emergjensë ose për diçka tjetër, ata mund të ndalin nga ushtarët që patrullojnë për rrugët e Kievit për të pyetur për arsyet sepse një gjë e tillë ndodh. Pra ka javë të tëra që ora policore është në fuqi dhe jeta ndalon në orën 22. Edhe gazetarët që kanë akreditimet pra që vinë nga ushtria, ato duen për të marë pamje gjatë ditës, por askujt nuk i lejohet përveç personelit ushtarak dhe ati mjekësor pra pas orës 22 që të qarkullojnë rrugët e Kievit.